Sara Gjordeni dhe Bardhi janë qifti më i komentuar i showbizis shqiptar. Ata u njohën brenda shtëpisë së famshme, ku dhe vazhdoi romanca e tyre dhe pasi dolën nga shtëpia, ata lajmëruan fansa se do të bëhen prindër për herë të parë të një vajze. Por pas gjithë këtyre të mirave, Bardhit ju hapën shumë të lashet të paktën nga ana menaxheriale. Mos marrveshjet me mes Bardhit dhe menaxherit të tij Jet Miragaj duket se nuk kanë mbaruar. Ditë më parë, ishte Sara Gjordeni ajo e cila përmes Instagramit tregoi se menaxheri e ka anuluar koncertin Bardhit. Por tani, diçka tjetër ndodhi. Rapperi Bardhi nuk figuron as në Instagram. Llogaria e tij është deaktive për momentin. Akoma nuk dihet nëse e ka mbyllur me dëshirën e tij apo mund të jetë problemi i radhës me menaxhmentin. Ju rikujtojmë se Bardhi është mjaft i angazhuar me koncertet në këtë periudhë vere.